jam e vetmja ndër 5 motra që ja kanë dalë të shkojnë në shkollë. Jam 15 vjeqe dhe arritja ime më e madhe është që më të shkojnë në gjimnaz. Pasioni im janë shkencat eksakte dhe aty ndjej se më të shkëlqej në të ardhmen. Po në të ardhmen, a të mund unë të vjoj e shkollën e lartë? Të mund e më valë? Pengesa im është i matë. A i mendon se shkolla nuk është vendi i duhur për një vajzë. Sa herë në shtëpi diskutonim vajtjen në gjimnaz, na prisnin të goditurat. Pasi babaj, nuk e toleronte dot që ta vinim në dyshim fjallën e ti të parë. Edhe ëndra erës, motërësime të madhe, ishte që të vazhdonte të shkollën e mesme, por në vend që të ulle në bankat e shkollës, ajo u premtua pronuse. Frika ime më e madhe është se babaj mund të bëjë të njëjtën gjë edhe me tre motrat më të vogla. Ti ndaloj të ndjekin shkollën. Të bindje babajnë të më regjistronte në gjimnaz ka qenë një betejë jo e vogël. Ishte këmbgulja e mësuesve dhe e stafit të World Vision që më dhanë mua këtë mundësi. Po, bashkë ja dollëm, së paku për gjimnazin. Arrita të fitoja një betejë, por nuk resh dot se menduari për fatin e motrave të mia. It takes a world to end violence against children.